Taksa prej 500-600 euro që paguan çdo kamion për peshën e mallit ka qenë një nga shqetësimet që kanë ngritur transportuesit shqiptar që kërkuan edhe gjetjen e një zgjidhjeje. Kreu i Shoqatës së Transporteve gjatë dorëzimit të certifikatave të menaxherëve të transportit, të cilat tashmë do të njihen ndërkombëtarisht, i bëri apel ministrit të transporteve Edmond Hagjenasto që të gjendet sa më shpejt një zgjidhje për këtë taksë. 30% e popullit në Shqipëri a buk me ne. Ne kërkojmë një ndihmë nga ana juaj. Na ndihmo taksën e peshës e vdiqem. Hagjenasto premtoi se do të merren hapa për të zgjidhur këtë problem. Taksë është futur për të hequr, sepse duhet veprojë Italia, jo Shqipëria për këtë. Ne nuk kërkojmë të marrë ndonjë veprim caktuar dhe shpresojmë që tashmë do të kalojë procesi ligjor dhe kjo taksë do hiqet. Lidhur me tenderin për rrugën e Kombit, Hagjenasto tha: "Rruga e Kombit është hedhur për ritenderim. Është bërë përsëri një tender i hapur ndërkombëtar. Urojmë që kompanitë ndërkombëtare që do të vinë, do të angazhohen në këtë tender, të japin oferta të cilat ne t'i gjykojmë si me interes publik. Dhe jo siç ndodhi më përpara që ofertat e paraqitura nuk kishin interes publik."